Identiteti pazbuluar, eleksioni temave të fonetikës dhe fonologjisë janë dy librat më të rinj të nxjerrë nga Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Njërin e shkroi Kujtim Shala, kurse tjetrin Bardh Rugova. Në promovimin e tyre që u bë të martën, recenzenti Nusret Krasniqi tha se vepra Shales është ndarë në dy pjesë me nga 10 tekste. Pi këto premisa del edhe titulli studimit identiteti pazbuluar, i cilin dukje dihatomik, fokuson dy shtylla themelore filozofike letrare, debatin për fenomenet letrare të pavlerësuara, si dhe debatin për autorit e vlerësuar, por tashmë të rivlerësuar si synim për të rindërtuar dhe rietabluar kanonin letrar shqiptar. Ndërsa, vet autori Shala tha se në këtë libër tregohet se identiteti dhe letërsia janë të ngjashme. Kam mendimin se letërsia e identitet nuk janë dy fusha të ndara, me që letërsia me shënimet, identifikimet, madje me rrjetet e ideve të lidhura dhe në ideologji është fush thelbësore identitare. Kështu, kërkimi identitetit në faqet e fiksionit letrar është një kërkim letrar krejt i ndërgjithshëm. Për librin e Bardh Rugovës, akademik Recep Ismaili tha se do të jetë një formë e leksikonit me 500 njësi. Ndërkaq, autori tha se kjo vepër është më së nevojshme për studiuesit e gjuhës shqipe. Ideja kryesore për këtë libër ka qenë nga dëshira për të pasur një tekst shkollor për fonetikën dhe fonologjinë. Kur kam filluar të mbaj kurset e fonetikës së bashku si asistenti profesorit Imri Badalli, mentorit tim, gjithnjë e kemi pasur të njëjtin problem, problemin e literaturës. Të dy librat janë miratuar në mbledhjen e seksionit akademik të gjuhës dhe letërsisë të mbajtur me 1 prill të këtij viti.